Në një kohë që euro ka prekur nivelin prej 104 lekësh, kreu i Bankës Qendrore ka theksuar se kursi i këmbimit ka ndikuar në frenimin e rritjes së normës bazë të interesit, gjatë të raportimit në Komisionin e Ekonomisë dhe të Financave. Guvernatori tha se norma bazë e interesit do të ishte dy fish më e lartë nëse do të kishim një euro më të fort për ball lekut. Nëse kursi këmbimit do të vazhdojë të qëndrojë fort, ne do të na ndihmojë për mos ta shtrënguar politikën monetare. Nëse do të kemi një zhvlerësim të monedhës kombëtare, nëse ne do të kishim zhvlerësim, pra nëse ne nuk do të kishim këtë kurs këmbimi, që është gjithmuar gjatë verës deri në nivelin 20%, po nëse nuk do të kishim mbiçmimin e kursit këmbimit, ne do të kishim qenë të detyruar ta kishim rritur normën interesit me 2.5 deri në 3%. Pra nëse kursi këmbimi do të kishte mbetur në nivelin 120 lek, norma interesit sot nuk do të ishte 3.25, por do të ishte ndoshta 5 ose 5.5 për të frenuar inflacionin. Banka e Shqipërisë ka vlerësuar projekt buxhetin për vitin e ardhshëm, por njëkohësisht ka kërkuar kujdes me përjashtimet fiskale dhe njëkohësisht një rishikim të skemës së pensioneve në vend. Buxheti i vitit 2024 përbën një hap pozitiv në drejtim të forcimit të qëndrueshmërisë afatgjatë financave publike. Ky projekt buxhet parashikon reduktimin e borxhit publik nga niveli 61.5% i PBB-s i pritur për vitin 2023 në nivelin e 59.8% të PBB-s për vitin 2024. Megjithatë, në linjë me rekomandimet tona të mëparshme, ne gjykojmë se mbetet i nevojshëm adresimi në afatmesëm dhe në afatgjatë i disa çështjeve si ndihmë. Mbi deficitet e krijuara nga skema e sigurimeve shoqërore dhe shëndetësore. Qëndrueshmëria financiare e skemave të sigurimeve shoqërore dhe shëndetësore vjen të jetë një sfidë serioze për financat e shtetit, e sidomos në kontekstin e trendeve jo të favorshme demografike dhe të lëvizjes e lirë të fuqisë punëtore. Për të minimizuar efektet në ekonomi nga moneda europiane, Banka e Shqipërisë thekson se do të vijojë me politikën e deeuroizimit.